Në munges ku Rumi ka dështuar vazhdimi së anëzës plenare, para partur i filloj punimet pas pauzës në orën 13:30. Për ndërprerje në kësaj së anëzë njoftoj në kryetarja kuvendit Aida Durguti. Më veç ka kalu gjysë more dhe konstatoj se nuk e kemi kuorum në nevojshëm për të vazhduar seancën, kështu që ndërpresim tani dhe ju njoftojmë pas mbledhjes së kryesisë. Ndërsa në punimet e paradites filluan të votohen disa projekt ligje, mirë po nuk pati vullnet të deputetve për të votuar. Në momentin kur pritej të votohej projekt ligje për automjete, deputeti PDK-s Mërgim Lushtaku kërkoj që projekt ligjit në fjalë të shtohet një amendament i reformuar, me që rast vetura që importohen në Kosovë të kenë vjetërsi deri në 15 vite, për dalim nga ligji aktual që parashet 10 vite. Është konkretisht partia LDK që nuk e votën këtë propozim, vetë vendosa nuk ka marrë pjesë, ne me shumicën e partive politike jemi dakordu që të votohet këtë ndryshim dhe me këtë ndryshim të bëhat këtu në kuvendin e Kosovës, pasi që në herën e kaluar nuk i kemi kthy në komision, kemi vendosë që me bëhë plësim ndryshimin këtu në kuvend. Pra ndaj e këmë bëhë në këtë propozim. Mirë po shefi grupit parlamentar të LDK-s, Abdullah Hoti, duke ju referuar ligjit për automjete, e cilësoj jo të duhur shtimin amendamenteve të reja në prag të votimit. Ky është ligj që ka një kohë që 6 muaj ose 1 vjet ende në për seanca të kuvendit. Tash unë po shoh që ju po insistoni ta nxjerrni në votim këtë propozim. Por nuk besoj që mund nxjerrë në votim dhe t'ju kërkohet vota deputetëve për një çështje që është në kundërshtim me rregulloren. Nuk bën amendamente ndërkohë që ligji tash është vetëm në votim. Asë një amendament nuk mund më në këtë fazë dhe nuk është diskutu kjo çështje në Komisionin për katë parlamentar. Në mesin e 59 pikave të rendit të ditës, kuvendi arriti të votoj vetëm shqyrtimin e kërkesës së fondit të kursimeve pensionale të Kosovës për miratimin e taksave vjetore për vitin 2019.